Sfida kryesore e Gostivarit gjatë verës mbetet trafiku i mbingarkuar. Për të zbutur këtë problem, kryetari Valbon Limani njoftoi se oborret e të gjitha shkollave do të jenë të hapura për parkim pa pagesë. Megjithatë, menaxhimi i hapësirave publike do të jetë një sfidë, pasi komuna për momentin kanë në dispozicion vetëm një automjet Marimank. Ashtu siç kemi bërë çdo vit, edhe këtë vit, sa i përket parkimit, të gjithë shkollat do të jenë të hapura dhe vende publike ku kemi mundësi do të jenë të hapura për parkim falas, jo vetëm për mërgjimtarët, në përgjithësi për qytetarët tanë. Tani për tani kemi në dispozicion një Marimank të ndërmarrjes publike, parkingjet dhe gjelbrimi, e cila besoj është në bashkëpunim dhe në koordinim edhe me sektorin e punëve të brendshme dhe me stacionin policor. Por padyshim që do të kemi sfida gjatë muajve të verës, ashtu siç ka qenë edhe vitet tjera, po gjithë së bashku me një bashkëpunim të mirëfill, besoj se do ja dalim edhe këtë verë. Nga ana tjetër, sektori i punëve të brendshme ka hartuar një plan serioz operacional. Do të ketë prani policore 24 orë që në mbi 9 deri 10 pika kritike të qytetit për të parandaluar bllokimet. Për shkak të mungesës së resurseve dhe automjeteve, është kërkuar ndihmë me përforcime edhe nga Shkupi. Mundohemi bëjmë maksimumin me plane shumë serioze, me resurse të parapara në çdo pikë. Janë diku mbi 9 pika, 10 pika që do të ketë 24 orë policë që mos ketë bllokim të rrugëve nga makinat, që mos ketë prishje trenit dhe qetësisë, që mos na ndodhin problemet që mund të na ndodhin. Në Ministri e Punëve të Brendshme kemi parapara të gjitha masat që plani veror i përfshin, dhe ai plan më është i përmbyllur dhe presim, jemi të gatshëm me vetura dhe me resurse, kemi pak probleme. Mirë po, kemi kërkuar nga Ministria e Punëve të Brendshme në Shkup që të na del krah të sjell ndihmë nga stacionet ku përfshihen më pak me këtë lloj problematike që e kemi na në qytetin e Gostivarit. Gjithashtu mundohemi që të ua bëjmë sa më atraktive familjeve, njerëzive të rinisë, dhe jemi në koordinim me festivalin i cili do të mbahet në Parkun e Gostivarit në bashkëpunim me organizatorët dhe ju si komunë. Edhe ajo pikë është parapara që të sigurohet në nivelin më të mirë të mundshëm, që fëmijët tanë rinë janë të dinë se si duhet të argëtohen, të ndjehen të mbrojtur në ato që nuk mund të bëj para e krimit diçka, dhe nga ana ime qëndroj në kontakt 24 orë. Një vëmendje veçantë i kushtohet edhe udhëkuqit problematik të Zdunjës, pas kërkesës së kryetarit Limani për të ndryshuar kohëzgjatjen e semaforëve për vijën Shkup Strug Ohër, shefi i policisë Adil Ademi paralajmëroi një plan të veçantë. Këtë vit kemi plan të veçantë për të njëjtin udhëkuq, i cili do të funksionojë në periudhat kur do jetë fundjava, do funksionojë me policë statik i cili do rregullojë komunikacionin, jo me semaforët, sepse semaforët krijojnë kolona shumë të mëdha, duke marrë parasysh kapacitetin e asaj rruge, kushtet të cilat nuk mund të ndryshojmë na, por duhet përballemi me ata që janë. E jona është të gjejmë një mënyrë që mos sjellim pakënaqësi as tek fshatarët e fshatit Zdunjë, e as ata që janë kalimtarë të momentit në atë rrugë. Kemi plan të veçantë, duke partur parasysh që këtë vit kemi edhe rikonstruimin e urave të cilat na çojnë deri në që i themi na deri strazh nal. Ka pas semafora statik, kemi bërë një marrëveshje që periudhën kur do na ngarkohet rrjeti me vetura, semaforët të tërhiqen dhe të menaxhohet me policë statike. Unë mendoj që kjo do na ndihmoj shumë. Pjesa e udhëkuqit të semaforët në pjesë Taklarska do jetë me reduktime. Gjatë mbledhjes u ngrit si shqetësime dhe përdorimi i armëve të zjarrit në parahengje familjare. Policia e Gostivarit do të riaktivizojë fushatën ndërgjegjësuese të vitit kaluar, duke u bërë thirrje qytetarëve për përmbajtje. Vitin e kaluar kemi dalur me një apel apo parollë me të cilën shpërndajshëm edhe flajera në për qytetar, festo me zemër e jo me ardh. Po e njëjta do të përsëritet edhe këtë vit.
është në proces të punimit i njëjti projekt dhe më besoj që shumë shpejt do i mbarojmë data. Por përtej apeleve, masa ndëshkuese nga organet e drejtësisë këtë vit do të jenë jashtëzakonisht të repta. Prokurori Azbi Sejni ka bërë të qartë se nuk do të ketë asnjë tolerancë për shkelësit e rregullave të trafikut, ku parashihen dënime të repta penale, heqje e lezë dhe konfiskimi i makinave. Ndërsa drejtoni automjetin me të paktën 1.5 promil alkool në gjak. Keni bërë vepër penale, pavarësisht se nuk keni shkaktuar ndeshje komunikacioni. Drejtimi në ndikimin e drogave, substancave psikotrope ose prekursorëve. Në qoftë se polici u kërkon të nënshtrojnë një analizë dhe dilni pozitiv në këto substanca, atëherë keni kryer një vepër penale të nënit 297A, pavarësisht se nuk kemi ndeshje. Kjo që është më rëndësi për qytetarët dhe që është më shpejt, drejtimi me shpejtësi që të i kalon kufirin e lejuar me të paktën 50 km/h në vendbanime ose 70 km jashtë vendbanimit. Në me thënë, në qoftë se të i kalohet kjo shpejtësi, me automatizëm e kemi kryerjen e kësaj vepre penale dhe njeriu do të ballafaqohet me represionin e shtetit. Problemi kryesor për gurbeqit të cilët vinë, ka disa të cilët kanë lëshuar edhe shtetësinë e Maqedonisë. Në këto raste kemi vështirësi për shkak se ne i trajtojmë si të huaj. Dhe në këto raste shkohet me procedura të shpejta, ku ka disa raste ku shqiptohet edhe masa e paraburgimit për të siguruar kryerjen e procedurës në tërësi. Këtu duhet kemi shumë kujdes, apeli tjetë të mbri deri te veshja atyre që duhet ta dëgjojnë. Sirisi është edhe nëni 300A dhe 300B. 300A parashef ndalimin e detyrueshëm për drejtimin e automjetit motorik. Në me thënë, me kryerjen e veprës 297A, me automatizëm duhet të propozohet edhe shqiptimi i kësaj mase, ku parashef marrja e lejes nga 6 muaj deri në 10 vjet, varësisht prej rrethanave të rastit konkret. 300B-ja që është më kontestues dhe më problematik është konfiskimi i mjetit motorik. Institucionet apelojnë për kujdes maksimal në mënyrë që sezoni veror të kalojë qetë dhe pa tragjedi në njerëz.